Zakonisht për një çift, zakonisht pozicionet që një çift përdor është misioneri, është femra sipër edhe është stili qenit, pra nga hyrje nga mbrapa. Dhe nuk ekziston, megjithmonë që nuk ekziston një pozicion që është më i mirë apo më i suksesshëm apo që është perfekt, domethënë siç e shikoni në televizor. Faktikisht pozicionet kanë të bëjnë me gjatësinë, me përmasat e trupit, me preferencën e individit edhe me gjendjen se si, me gjendjen shpirtërore se si je. Domethënë, ke parasysh se si ndjehesh atë ditë? Ka pozicione që mashkulli vjen shpejt, ka pozicione për shembull që do të luash edhe ta zgjasësh lojën, ka pozicione që është Fast and Furious, ka pozicione për shembull që janë edhe shumë më dembele, si puna e pozicioneve që je të dielën në mëngjes ku ta ka qefi për seks, po që je i vdekur edhe je akoma domethënë nuk je, do të jesh çik më dembele të dielën. Përshëndetje Artan. Thuaj